Në, në Ministrim për pun dhe politikë sociale është kryer gjithë procedura e përgjithshme. është zgjedhur operatori me i përshtatë shëmë ekonomik, është shkruar marveshje për bashkëpunim dhe besoj se tani më janë duke u zhvilluar aktivitetet ndërtimore në kuadrë të qerdhes për rekonstruimin e dëmëve të cilat u shkaktuan gjatë tërmetit.